Do të mbetemi sërish në atmosferën e europianit, sikurse anonçova pak më herët, një tjetër lidhje në këto momente me gazetarin tonë Erald Kodheli. Erald, të përshëndes, i cili tashmë është vendosur nga Hamburgu në qytetin tjetër të Gjermanë të Düsseldorfit, atje ku do të luhet dhe sfida e radhës së kombëtares son në datën 24 qershor. Erald, të përshëndes, hap pasapi pas kombëtares son. Por a ka mbërritur kjo e fundit në Düsseldorf, ku ndodhet aktualisht? Shiko, Bruna, e lam pas magjinë e Hamburgut, edhe gjitha ato emocione shumë të mëdha, dhe ndodhemi në Düsseldorf. Kombëtaria shqiptare, ndërkohë gjithashtu, me njëherë pasi mbaroi ndeshja përball Kroacisë në Hamburg, u kthyer në kampin bazë në Kaiserau, që është rreth 40 minuta apo 50 minuta larg qytetit të Düsseldorfit. Është ai stacioni ku kombëtaria shqiptare ka qëndruar një javë përpara se të niste Euro 2024 dhe ku qëndron në pjesë më të madhe të kohës, vetëm më pas për ndeshje detyrohet që të spostohet duke u ofruar në qytetet ku do të luhen ndeshjet për të zhvilluar edhe seancën e fundit shërbitore, grumbullimin, analizën dhe më pas takimet. Kombëtaria ndodhet në Kaiserau ashtu siç ta përmenda, madje nuk ka humbur kohë trajneri Silvinho dhe stafi teknik, sepse prej mesditës së sotme skuadra zbriti në fushën e lojës. Përgjithsisht lojtarët, stërvitja është zhvilluar me lojtarët të cilët nuk kanë patur minuta dhe nuk kanë luajtur në ndeshjen me Kroacinë, ndërkohë që ka qenë një seancë shkryllëse për futbollistët të cilët ishin në fushën e lojës dhe shkarkuan shumë energji nga vetja e tyre për të marrë atë rezultat fantastik dhe historik në ato përballje që ishte edhe përballja e parë kundër kroatëve, pavarësisht se jemi shumë afër, jemi dy vende ballkanase, nuk kishim luajtur asnjëherë më parë në histori. Tani meqense je aty në Düsseldorf, dua të pyes pak për atmosferën. A shesh shqiptar? A ka aq shumë sa të mendojmë që edhe në këtë sfidë stadiumi do të mbushet plot sikurse në dy ndeshjet e kaluara? Të them të vërtetën, kemi rastisur me pak tifoz shqiptar, ata që ndoshta kanë qenë stacionuar këtu më para, apo ndoshta janë edhe emigrantë të cilët banojnë në këtë qytet, por mund të tregoj që kemi më tepër tifoz të tjerë. Kemi tifoz Ukraina, sepse ditën e nesërme Ukraina zbret në fush këtu në Düsseldorf, kemi një godinë të zbukuruar jashtëzakonisht shumë bukur dhe që kanë qenë shumë tifoz. My mama is Where are you from? Where are you from, guys? Slovakia. Slovakia. Yeah. We play tomorrow. Yeah. Yeah. Okay. Good luck. Are you enjoying the Euros? Yeah. Yeah. Of course. Yeah. Okay. And the city of Düsseldorf? Very nice. Very nice. We like it. Very beautiful. Bye. Ndërkohë që te ky pallati zbukuruar shumë bukur me këto flamuj të përfaqësuesve nga Italia, Turqia, Holanda, Gjermania, Kroacia, mungon flamuri shqiptar fatkeqësisht aty. Është flamuri i Britanisë së Madhe. Do ta vendosim ne një flamur shqiptar sepse unë kam dy bruna dhe do ja sjell enkas për këtë. Është një lokal ku janë mbledhur tifozë skocezë, të cilët deri tani profesonin, por duke qenë se po luhet ndeshja ndërmjet Danimarkës dhe Anglisë, të gjithë më pas ul pak entuziazmi dhe kënga, sepse deri tani këtu ishte një lloj mini stadiumi situata, po nëse ti dëshiron, unë shkoj atje dhe i bëj edhe që të këndoj sërish se skocezët duan jashtëzakonisht shumë pak. Kemi dhe ukrainësit. Are you enjoying the Euros? Oh, I'm from Ukraine. Yeah. Are you enjoying the Euros? Yeah, yeah, very, very. Very. Okay. It's impossible. It's incredible. I don't amazing, know. Amazing. Amazing. Fantastic. Thank you. Kjo është situata këtu. Besoj që po e pret ky qytet dhe atë valën e tretë shqiptare, si ka ndodhur tani më në Gjermani, sepse kemi arritur që ta ndezim realisht Dortmundin, kemi arritur që ta ndezim edhe Hamburgun dhe tani më është Düsseldorfi që do ta presi, por më parë duhet të përcjell këta tifoz. Dako, u kam dhe një pyetje të fundit Erald, sepse sot më thua njerëz se nuk e dëgjova. Erald, edhe një pyetje të fundit, sepse në darkë është e rëndësishme dhe ndeshja e sotme, një para finale Itali-Spanjë. Si janë parashikimet? Ajo është sfida më e rëndësishme. Pas ndeshjes që ne luajtëm me e gjetëm dhe inflamur shqiptarës. Operatori unë Sokol Qafleshi sa po më tregoj që arriti të zbulonte dhe inflamur shqiptarë të vendosur aty në sot.
kemi tifozë e filluan këngën, sa pan kamerën, të thash që duan shumë pak tifozët skocezë që ta fillojnë këngën. Janë realisht janë të jashtëzakonshëm, madje mund të tregoj që gjatë prezencës tonë në Hamburg, një pjesë e madhe e tifozave Kuqezi, e grupimit më të madh të tifozërisë të organizuar shqiptare tifozat Kuqezi, kanë qëndruar së bashku me tifozët skocezë dhe kanë konsumuar pije, kanë kënduar, pra eksperiencat e bukura. Ndërkohë që të themi tek ajo që është ndeshja, realisht një ndeshje shumë e rëndësishme në mbrëmjen e sotme, Italia dhe Spanja, na intereson shumë edhe neve rezultati i kësaj sfide, sepse me barazimin që regjistruam përballë Kroacisë, si ne ashtu edhe kroatët, mbetemi në lojë, kemi ende shanset tona. Janë të vogla në letër, por besoj që do t'i luajmë maksimalisht këto shanse. Sepse Spanja është një superfuqi europiane dhe botërore, por futbolli është futboll, ndoshta dhe mund të fitojmë nga rezultati i kësaj ndeshje. Më pas do të fillojmë që të mendojmë për të bërë edhe ato që do të jenë llogaritë e grupit, si mund kualifikohemi duke u pozicionuar të paktën në vendin e dytë. Është një ndeshje realisht shumë e vështirë, Bruna. Vetëm në kemi edhe tifozë italianë ndërkohë. Me fjalë këtu janë të gjithë llojet e tifozëve dhe disa spanjollë që i shoh që po largohen. Janë të gjithë tifozët e të gjitha skuadrave janë këtu, qëndrojnë së bashku, festojnë së bashku dhe po i gëzojnë këtë Euro 2024. Në vitet e fundit Spanja ka fituar me Italinë të pak ndeshje direkte, vetëm në një rast është eliminuar në kampionatin evropian të kaluar me penalti. Megjithatë, ka qenë, në qoftë se do të marrim një periudhë 10 apo 15 vjeçare, në qoftë se do të marrim një periudhë 10 apo 15 vjeçare, por policia po na kontrollon edhe çandrën. Shi, mund ta tregojmë edhe pak me Sokolin, se ishte shumë interesante. That's our bag, the bag of the camera. Okay. Okay. Can we let Okay, sorry. Okay. We are live now. Ka dhe masa shumë të forta sigurie këtu me policat. Pra po të thoja që në qoftë se do të llogarisim dekadën e fundit apo ndoshta edhe 15 apo 20 vitet e fundit, Italia për herë ka qenë një skuadër e cila arrinte që ta mposhte Spanjën apo të merrte edhe rezultate pozitive. Në këto 2-3 vite, 4 vite maksimumi, trendi ka ndryshuar disi, anon pak baricëndra nga spanjollët. Megjithatë, është një ndeshje shumë e hapur, do të jetë një ndeshje shumë e luftuar. Besoj dhe shpresoj që të fitojë Spanja. Neve na intereson që të fitojë Spanja, sepse me llogaritë thjeshta jemi shqiptar, gjithmonë mundohemi që të bëjmë disa llogari, jemi dhe shumë të vegjël përballë këtyre kundërshtarëve në këtë grup feri. Nëse do të fitonte Spanja, atëherë përfaqësuesia iberike, furia e kuqe ndeshin ndaj nesh, ndoshta mund të aktivizonte dhe lojtarët që kanë patur më pak hapësira në këtë kampionat evropian dhe për thonë të vërtetën, ndryshe nga vitet e fundit, kur Spanja ka qenë kampione bote dhe kampione Europe, stoli Spanjës nuk është me lojtarë të parezistueshëm dhe me emra aq të frikshëm. Në qoftë se Spanja aktivizon lojtarët rezervë për t'i lënë mundësi titullarëve që të marrin pak frymë, të rikuperojnë forcat për fazën e 1-8-ave, atëherë Shqipëria realisht do të ketë shanse, pse jo, për një fitore shumë të madhe dhe historike këtu në Düsseldorf. Është disa ta erë që them të lumt goja dhe inshallah ndodh kështu. Na intereson të fitoj sot Spanja, por ama na intereson që Spanjën ta mundim ne ndeshjen e radhës kur do të jetë në 24 qershor. Vetëm duke bërë llogari jemi. Llogarit mund të fillojmë të bëjmë nga nesër. Megjithatë, unë të uroj që sot të shplodhesh dhe ta shijosh ndeshjen, sepse për te llogarive luajnë ndër dy skuadrat më të rëndësishme, më të mëdha të planetit, Italia dhe Spanja. Eral Kodheli, faleminderit për këtë lidhje të radhës nga Düsseldorf i Gjermanisë. Faleminderit.